10% të bruto produktit të vendon. Ne jemi për marrëdhënie të mira, rajonale e fqinjësore, mirë po naturisht që nuk mund ta kompenzojmë as me shtetësi, as me territor Serbin për humbjet si shtet që asaja ka shkaktuar regjimi i Milošević-it këtu e dy dekada më parë dhe duke ritheksuar që krimet e kryera gjatë luftës janë një gjë që jo vetëm zot i harrojmë kur, po njëkohësisht s'do të ndalemi asnjëherë për të kërkuar drejtësi për to. Po e them këtë duke pasur parasysh që para 3 javësh, saksisht me 25 gusht, presidenti i Serbisë e mohoi masakrën e Reçakut të Kosovë, që u krye nga forcat serbe me 15 janar të vitit 1999. Mos njohja e pavarësisë Kosovës dhe mos pranimi i krimeve të Serbisë nuk janë dy gjëra të ndryshme. A bani një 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 ne shpjeguam qëndrimin tonë dhe ajo u interesua për mbarvajtjen e dialogut që zhvillohet në Bruxelles e ku ndërmjetësues apo facilitues është zotri Lajçak, cili për ndryshe vjen në Kosovë nesër. Pra ka një proces në Bruxelles që zhvillohet, por ku naturisht që ka dhe mos pajtimit të thellë. Po ato u aspjegova unë, pra kur ka kërkesa të serbëve të Kosovës si qytetarë të Republikës, unë jam mëse i gatshëm t'i dëgjoj dhe të përgjigjem. Mirë po, ankesave të Serbisë për humbjet që ajo i ka pësuar si shtet i padrejt, që e ka pasur Kosovën të okupuar në vitin 1999, unë si kompenzoj të ato. Do të kurti, si i përgjigjen e kryeministit Rama, i cili pak minuta më parë tha se qeveria e Kosovës po bën teori konspirative në lidhje me pjesëmarrjen e Open Balkan, një iniciativë nga zoti Rama, Zajer dhe presidenti serb, e dyta përmendet reciprocitetin. Kur qeveria e Kosovës do t'ia vendosë Serbisë reciprocitetin, një gjë të cilën e keni proklamuar edhe para se të vini në pozitën e kryeministit? Unë nuk e di për çfarë teori e konspiracioni është fjala këtu, a e keni pyetur për cilën teori? Po është dashur ta pyesni. Unë nuk e di se për çfarë teori e konspiracioni bëhet fjalë, unë po a tregoj qëndrimin tim, të cilin po ashtu e thash edhe aty. E ky është që procesi i Berlinit është i nevojshëm, po njëkohësisht edhe i mjaftueshëm për rrugtimin evropian dhe nuk ka nevojë për variante të tjera. Ballkani, jo që nuk është 3 shtete, po nuk është as 6 shtete. Ballkani është së paku 12 shtete. E Ballkani perëndimor me këto 6 shtete ka procesin e Berlinit. Pas nesër do ta kemi një takim G2G me qeverinë e Maqedonisë së Veriut në Shkup dhe jemi për marrëdhënie të mira bilaterale. Mirë po iniciativat rajonale ne nuk besojmë që duhet të bëhen pa bëhen brenda. BE-ja duhet të jetë aty. Dallimi midis procesit të Berlinit edhe Ballkanit të hapur është që në të dytën se keni BE. Dhe po ashtu duhet teksuar që Republika e Kosovës është një shtet i pavarur për të cilin të gjithë ne duhet të angazhohemi pavarësisht pozitës që kemi dhe ku do që ndodhemi ta kërkojmë njohjen e saj. E jo të shprehim mirë kuptim ndaj Serbisë për mos njohjen e Kosovës. Edhe në takimin që pata e theksova, se çfarë do mirë kuptim ndaj Serbisë për mos njohjen e pavarësisë Kosovës i kushton Kosovës. Dhe nuk ka vend një mirë kuptim i tjerë. Nuk ka pyetje që nuk do të përgjigjem, veç të ta përfundon edhe këtë pyetje. Kur do të thonë? Cila është marrëdhënia juaj me kryeministin Ilir Rama, duke pasur parasysh
problemi ku ndoshtime hapës sa i takon në Ballkanin e Ne do të kemi takim midis dy qeverive edhe me Republikën e Shqipërisë. E vetmja arsye pse e kemi me Republikën e Maqedonisë së Veriut para Shqipërisë është sepse nuk është formuar ende qeveria këtu. Por sa të formohet qeveria Republikës së Shqipërisë, më njëherë ne do të fillojmë iniciativën për takimin e dy qeverive tona dhe neve kemi pa numër gjëra që na afrojnë e na bashkojnë. Por, natyrisht që pyetjet bëhen për një të vetmen e cila në ndonë. Zotë Kancelaria Amerikë përgoj më të për bashkëpunimin e svendet e Balkanit për rëndinore. Të kene drejtë për drejtë, Kosova, do të bëjë pjesë e njësës o për Balkan? Jo. Dhe cili ishte shëndrimi që zonja Merkel ose shpar kërkese nëse ju ka bërë juve gjatakimit që patët me dyrë të mbyllura pasi në konferencë, ajo e mbështeti Të nismë, të kërkuar që edhe vete të tjera të ishin pjesmatëse. Gjatë takimit që patëm, unë e falenderova kancelarën Gjermane për rolin e saj të jashtë zakonshëm. Gjatë kësaj një dekade e gjysmë që ajo është marrur me Ballkanin Perëndimor dhe në veçantë me Kosovën. Ne kemi nevojë edhe për bashkëpunim sa më të madh midis Republikës së Kosovës dhe Gjermanisë. Me qenë se Gjermania është edhe shtyllë politike dhe motor ekonomik i bashkimit evropian dhe është vendin e të cilin shqiptarët e Kosovës e kanë mërgatën më të madhe. Do të thotë ajo kërkoi që të përfshihet pra, në këtë proces? Jo. Shikoni, qeveria e Republikës Kosovës është qeveria e një shteti sovran. Ne i përfaqësojmë popullin e Kosovës pas zgjedhjeve që i kemi fituar masivisht si asnjëherë më parë dhe natyrisht që çfarë do bashkëpunimi që zhvillohet, zhvillohet në përputhje me interesat tona. Ne nuk e konsiderojmë interes të Republikës Kosovës me një Serbi që mohon krimet dhe stanjeh pavarësinë të bëhemi bashkë e të vendoset me shumicë votash aty. Për raporte normale, Në Ballkanin Perëndimor, nuk duhet ndryshoj Kosova, duhet ndryshoj Serbia. Nuk bën trysnia të jetë mbi Kosovën, po mbi Serbinë. Dhe bëjnë gabim ata të cilët mundohen që ta ndërtojnë një trysni mbi Kosovën. Trysnia duhet jetë mbi Serbinë, e cila i mohon krimet, dhe e cila nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Pra, generalet serb të luftës, pasi që janë dënuar në tribunalin e Hagës, në Serbi shkojnë dhe bëhen profesor ligjërues në Akademinë e Shtrapit. Serbia duhet të jetë në ndryshim, jo Kosova. Presioni duhet të jetë mbi Serbinë dhe unë besoj që kjo është detyra e secilit shqiptar. Ju e dini që për ardhës të mi kanë bërë kompromise. E ku është njohja e Serbisë? Cili është kuptimi i gjithë atyre koncesioneve dhe kompromiseve, kur në qershor të këti viti, presidenti Serbisë tha që kur zëta një Kosovë? Dolit që koncesionet dhe kompromiset kanë qenë gabueshme. E në basë edhe një prej arsyeve pëse qytetarët në kanë votuar neve, e jo ata që shkuan. Pra, është Serbia e që du të ndryshoj kushtetutën, jo Kosova. Paqe të qëndrushme, siguri afatgjate, ka në Balkan, kur Serbia e ndryshon kushtetutën dhe heq dorë nga Kosova. Jo kur ndryshohet Kosova. Në Kosovë i kemi 12.000 civil pra, 860.000 janë deportuar në pranverën e vitit 1999 jashtë Kosovës, mbi 1 milion janë dëbuar për shtëpive të tyre. I kemi 20.000 grave vajzat dhënume, i kemi 120.000 shtëpi të shkatruara, djegura ose të rënuara, dhe u dashkat ndryshohet Kosova. Do të ndryshohet Serbia, në kryet të së cilës ndodhet presidenti i saj që ka qenë ministri i informacionit në kohën e Miloševićit. Pse u dashkat ndryshohet Kosova?
që u hiqet prej meje si ishi burgosë politik, prej presidentës Osmani, prej kryekuvendarit Konjufca, e nuk u dashka të ndryshohet Serbia që u hiqet prej ministrit informatëve të Miloševićit. Është detyre çdo shqiptari që të tregoj se ku duhet jetë trysnia ndërkombëtare. Jo mbi Kosovën, mbi Serbinë. A pati trysni nga Merkel sot drejtë kryeministres Serbisë Ana Brnabić? Janë katër marrëveshje që janë duke u planifikuar, me të cilat do të mund të rrëmbullaksohej procesi i Berlinit gjatë kancelarës gjermane Merkel. Ato janë për ultimin me kartët e identitetit, për ultimin prej vendeve të treta kur hynë një vend të mund të kalojnë në tjetrin, dhe për njohjen e diplomave, kualifikimeve akademike dhe atyre profesionale. Arsyeja pse nuk i kemi këto katër marrëveshje sot është për shkak se Serbia ka refuzuar që në tekst të figurojnë fjalët sikurse kufi, territor, shtet, vend, qeveri, me qenë se ajo konsideron që këto aludojnë në shtetësinë e Kosovës. Pra është refuzimi i Serbisë, ai i cili në kalën neve pa marrëveshje. A do të ndryshoj kjo në Sloveni me datën 6 tetor, kur do tjetë samiti i përbashkët i bashkimit evropian me Balkanin përëndimor, në betë të shi. Ne jemi duke i bërë përgatitjet për këtë, të cilët janë përgatitje të mëlla sa i përket mbledhjes së dokumentacionit, andaj nuk është një gjë që mund ta bëjmë shpejt e shpejt. Ministria e Drejtësisë dhe këshilltarët e mi juridik e posaçërisht ata për drejtësi transicionale dhe për krimet e kryera gjatë luftës. Po them krimet e kryera gjatë luftës sepse aty nuk hynë vetëm krimet e luftës, po edhe krimet kundër njerëzimit dhe gjenocidi. Ata janë duke punuar ditë e natë për këtë. Besoj që procesi i Berlinit pas kancelarës gjermane Merkel do të vazhdoj, por çfarë do të jetë forma e formati, unë nuk mund të them tani, po unë nuk besoj që do të ketë ndryshime thelbësore. Për kundrazi, unë vrejta sot të kancelaria Merkel një interesim të theksuar që pasoj procesi i Berlinit vetëm sa të forcohet. Dhe jo të dopsurë, për kundra zë. Në çdo konferencë, summit, takohemi edhe bisedojmë. Herën e fundit, kur kemi biseduar, ishte para dy javësh në Bled të Slovenisë, ku ishim bashkë. Pra, jo, jemi takuar edhe në Tiranë, jemi takuar edhe në Dërmi, ne vazhdimisht takohemi, edhe njëherë po them, ajo që është e përbasht midis neve, është shumë më e madhe, nuk bim dhe akord për Balkanin e Hapur, që të bëjmë të? Po, unë s'mendoj ashtu, unë nuk mendoj që është njësën që është një interes shqiptarëve të Kosovës. Po po merreme, jo, për gjëra tjera ne jemi në komunikim dhe bashkëpunojmë. Zoti Kulli, në takim me zonjën Merkel që zhvillohet sot, është diskutuar për liberalizimin e vizave për Kosovën? Ajo e përmendi që kjo është shumë e rëndësishme të ndodhë në drekën që kishim jo në takimin. Pra, qysh në krye të herës në fillim tha se Kosova i ka plotësuar të gjitha kriteret, që është edhe vërtet, sepse Kosova i ka plotësuar 95 kritere për liberalizimin e vizave, që është më shumë se dy fishi kritereve për Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë edhe Malin e Zi.
ka shtetet që janë skeptike, ka pasur skepticizëm tek Franca dhe vendet e ulta po Holanda. Ju e kuptoni që në bashkimin evropian, shpesh herë, vlera e konsenzusit po shëndrohet në të drejtë të vetës. Po kjo është mënyra se si ai funksionon së brendshmi që është natyrisht larg pikë përsosur. Këto nuk po ndodhin për shkak të servisë. Edhe një herë po apërsëris, jo për shkak Kosovës. Serbia nuk dëshiron asnjë fjalë që sa do pak aludon në shtetësinë e Kosovës. Nuk mund të kthehemi para vitit 2008 kur e kemi shpallur pavarësi. Nuk e kemi shpallur pavarësi në vitin e kaluar. Po në 2008-ën, edhe 4 vjet të para ka qenë pavarësi e mbikëqyrur, ku e kemi pasur Peter Faithin si një mbret të Republikës sonë. Serbia është problemi. Nuk janë shqiptarët edhe Kosova. Kuptojnë e këtë gjë? Aman kuptojnë e këtë gjë? E tash, unë ju kam shkru letër të gjitha qeverive të bashkimit evropian dhe jo vetëm, ku kam renditur 11 shkelit që po i bën Serbia me barriera sistematike dhe sporadike. Unë po presë përgjigjit e tyre. Dhe reciprociteti do të vendoset për shkak se nuk ka ndryshëm. Ska barazi për reciprocitet. Mirë po, me ministren ton të industrisë, ndërmarsisë dhe tregtisë, zonjën Rozeta Hajdari, dhe me doganat tona që në këtë pranvere kanë drejtorin e ri, po përgatitemi që ta zbatojmë me suksesat. Sepse asnjë qeveri e mohershme nuk ka zbatuar reciprocitet. Ne, kur ta zbatojmë reciprocitetin, nuk guxojmë të dështojmë. E kemi theksuar edhe reciprocitetin të të drejtat e pakicave. Ju e dini shumë mirë që në Ballkan ka disbalancë midis të drejtave të pakicave. Serbët në Bosnjë kanë republikë, serbët në Kosovë kanë edhe të drejtë vetoje për shumë gjëra, ndërkohë që shqiptarëve në Preshev, Medveçë dhe Bujanoc ja u pasivizojnë adresat edhe i qëregjistrojnë, që është një loj spastrimi etnik administrativ. Kush ka thënë që hapa të kjuhat? Ma gjeja dhe kërën ti? Nuk kam thënë. Shka do që ka posë ushtria shërimtare e Kosovës është në arkivën e shtetit Kosovës. Shtetë më të mbikëqyrur se Kosova, je veç në Balkan, nuk ka. Njerë kishim unë Mikun, pastaj e Uleksin dhe tërë kohën edhe sot e kësua ditë e Këforin. Vend ma transparent se Kosova nuk ka. Kur themi që duhet hapën arkivat, realisht duhet hapën arkivat në Beograd, sepse Serbia nuk kishte protektorat ndërkombëtar dhe administrim ndërkombëtar që kishte Kosova. Edhe njëherë po e theksa, është detyrë e shqiptarit që të bëjë trysnimi i Serbisë. Jo mbi Kosovën. Faleminderit shumë.